Qysh? Gëzim. Gëzim, më do kështë tha vecim, tash këtë të thonë cimilim. Me brina, me ulëse, me shingjir. Serioze, edhe ulëse ka, a? Edhe ulëse është. Me brina, veç pak, ko shumë i me brina. Uh! Dy molla, një dorë. Dy molla një dorë dhe ku e lave një moll tjetër. Ju ka nuk e kom hongër. Jena pi Kosova Info, sa mundi minimu, mundi minimu. Qysh jeni të kalu? Mirë, alhamdulillah. Ngam. Pyetja jeme sodit është kjo. Çfar, pse gjakovart i dojnë gjirafat? Ha? Gjakovart. Nuk e di, pa. I ka i kje? Unë jam në Prishtinës. I Prishtinës, ku jeton? Prishtinë. Në Sodën Lagje. O, lagje. Ka gjë mja llapi. Jeton në Prishtinë për imen? Apo jeton dikun jashtë Kosovës? Jo, jashtë jo. Ku është pas na pa interesant? E, po donin shët ka njerë. Del ka një Si të herë, shef. si në tinza. Si tinza. Je i martu ma për beqar? E më tunë gruja. A, i martu për e gruas, më gëzën me kalzo. Jo. Që kjamrin? Unë e kam një gëzim. Qysh? Gëzim. Gëzim, më do kështë tha vecim, tash këtë të thonë cimilim. Gëzim. Orna. Ngam, unë e po shoh që gruja po të gjiron, apo? A të Po, gjiru gruja? Po. Ngam, e di pse të gjiron gruja? Ha. Më të qitë kjo për para te në Facebook edhe më thonë që gjëvdita që kjo burri jem. Ngam, pse gjakovart i dojnë gjirafat? Qa, di unë nuk... Menoj mirë. Pse gjakovarit të në gjirafkat? Menoj mirë. Menoj mirë. E dim se? Jo. Se trupin e mëna bërtanin e shkën ja halulet e këjshijës. Atë ka shku menja? Kur heq? Seriozisht? Jo, Allah. Pse s'shkoj ke menja më i mi viqire, një me shku me Wallahi, këshyr? Nuk e di. Ata që sonë ty një, Hajt, nëse e din. hajt. Është një tri sen janë do, që lidhen. Qysh edhe një herë? Janë tri sene që lidhen. Tri sene që lidhen. Po, është e para. Lop nuk është, brina ka. Shka është nuk është? Lop Lop nuk Nuk ka, është, po brina. brina ka, po. qen nuk është, Okej. shingjir është. Okej. Ulë sa është, karrik nuk është. Ulse o, karrik nuk ka. Po. E që ka dallim si pas teje karrika pi ulsës? A, ka dalëm. O, veç pak për parim shuj. Se unë e di ku shoh qa ja. Hajde. A mos është këto i thënë luhaj, për na i thënë luhaçi? Jo. Kush ha? O, një shansë po të hajde. Hajde. Mena. Meno edhe një herë mirë, veç pak. Lop nuk ka, lop nuk ka, veç pak, veç pak. Lop nuk ka, brina ka. Ka. Qen Okej. sa, Qen sa, shingjir ka. singjir ka. Ulë sa është, karrik nuk ka. Me brina e lidhet e që... Valla me brina, me ulëse, me shingjir. Serioze edhe ulse ka, a? Edhe ulëse është. Me brina, veç pak, ko shumë i me brina. Bicikla! A është bicikla? Bravo. Velip Smici. Velip Smici, A vallahi e kom dit. Edhe Ferati. A vallahi po, ata më diçka. Ata bëj edhe një. E pja telefonin mos e për ha dreqi, për na, folti me ta. Ngam. Po. Shkani sen, gjigji sen, kallaj mrena, kallaj jashtë, gjergje pilav dash. Ku, kallaj mrena, kallaj jashtë. Vallaj nuk po. Kallzom, ti ka për ma kallzom si se. A, Menu e mirë. Po, vallaj. I ki tre molla. Po. Në mesin e tri mollave, Po. i kanë marrë dy dardha fëmija Miradjes i kanë qitë të, edhe ke shku te arka. A i ke pagu tri dardha, dy molla, 7 banane. Sa i ke pagu krejt gjithsej? Me kilogram kështu të mja. Jo, me kilogram, po sa i ke pagu? Aha, më so. Në shto bën në 7 euro? Jo, po qysh i ke pagu? Nëse kanë bërë 7 euro, qysh i ke pagu? Me pare, në dorë. Me pare, po, qysh i ke pagu? I ke pagu fruta përgjithësi, apo se Fruta, nuk fruta. t'lan, nuk Ja, t'lan, fruta. veç pak, nuk t'lan te arka, me dal kur i ki laramanak. Ja, thojnë, ti i përzin të shtëpia, po qysh i ke po pagesë, nimova boll, besom që t'kom nimo boll. Menoj mirë, Pasha zotën. ata tham edhe një herë, Hajde. i ke marrë tri molla. Po. Fëmija e kanë qitë edhe një dardhë në ta. Ke shku te arka, a i ke pagu tri molla, tri dardha dhe dy banane, apo shka ke pagu? Dy molla, dy, dhe një dardhë. Dy molla një dardhë dhe ku e lave një mollë tjetër. Ju më ka nuk e kom hongër. Ka shumë të hongër. O të knaqtë Allahi. O vallahi, e qysh e hangre, a e prishe iftarin, a? Po, qa shkot, e prishe se si më konë të rinu qatë. Qysh e prishe, a? Si po qatë ditë. A që ka shlet e prishte, a? E prishe në. Rrëmës dhe se plëk të lafta. Të rujtë zoti. Mirë isha e shkurt e se lëmë, rëni mos delni.